not okay. Zonja Zhilali, në mund në dragoni që fa ka ndodhë në mbrëmë familjen tue dhe si u arestua skenën arestimit dhe dënim të nëjë përshkroni pak? Po, ishte ora 1 e natës, ne ishim zgjuar, si zakonisht rrimë gjatë, razilja derës, hapa derën, kur hapa, vimi policia, kur vroni, ka shumë. Tha, kemi, tha, një fletë aresti, tha, për zonja Zhilali. Futën i brënda, i thash, nuk ka problem. Gjithën erdhi papritur, sigurisht. Në guzhin ishim unë, Safeti dhe një navajz, njëra nga binjaket. Ajo me njëherë filloj me qarë, kuptohet e shqetësimi. Pa Safeti, mund të ma paraqisni pak atë dokumenti që vini? Po, ja dhanë, e mori, e ledzoj. Nuk reagoj me ata, sepse ata ishin thjesht zbatus urdhresh, janë punonjës. Kush i kishe firmosur këtë urdhër? Ju a mundet ta shikoni fletën e arrestit, çfarë thoshte? Gjatë kohës që lexonte Safeti, unë dhash një shikim nga fillimi i mbarim. Munda të fiksoj, firma ishte Aleksandër Gogës, që është krye prokuror i gjykatës ushtarake. Për momentin u habita, thashun, ç'ne gjykata ushtarake, sigurisht nuk e zgjatëm këtë muhabet, se se vlente me ata persona që ishin thjesht zbatuar urdhësh. A e dini ku ndodhet buri juaj tani? Po e di, jam interesuar që në mëngjes ndodhet në repartin 313, burgun e Tiranës. A mund të thoni si ndodhi mbrëmë? Si ndodhi mbrëmë? Erdhën rreth 10 policë mbas orës 12 natës. Çfarë bëni ju? Po flini, në gjumë. U zgjova, dëgjova zhurmë. Ishin shumë veta pash nga dera, ishin rreth 10 veta policë. Dy veta ndenjën jashtë të dera, pjesa tjetër rrinë brenda. Edhe folën me babin këtu tek dhomë e pritjes. Babi po flinte? Po, po, ishin të tërë në gjumë. Po dhe çfarë thanë keni? Ata thanë, me sa dëgjova unë, na falni shef, po në kanë dhënë urdhër, kështu që kemi ardhur t'ju marrim. Një dhe pas fletë arrestin? Jo. Dini se përse e kanë arrestuar bëbajnë duaj? Dëgjova që kur doli, babi tha mamit që më kanë arrestuar për shkatrimin e shtetit shqiptar në vitin 1997.